What do we got here? A cat! Oh my God! Time for an unboxing që nuk e di as çka është. As prej kujt është, po besoj që tash kena me gjetë. Chanel. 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 Daniel Klein. Ah! Jewelries! Let's go! Okay. First, we got a clock. Ah! Sa e mirë! O, Zot! A dhe sa më të jem të dosh një orë, edhe ma në fund, I got it. E kam Rolexin, po mu ka pri që nuk po di ku me që me ndreq pa ma vjedh në i pjesë. O, sa e bukur, vesh këshërne. Që një. Oh, shumë cute. Është shumë. Edhe ma pas ke ngushtu ta mën, si kur ma mo dorën. I love it. Që këtu që ja ka hek që i kom thonë ma ngushtu. Daniel Klein, "It's Your Time Diamond". Pas ka me certifikat. Okej. Oh, një unos. Cartier. Oh, sa e bukur. Një unos tjetër. Sa na ke jo. E bukur, ekstrem e bukur. What? Ah, Van Cleef. Po, kam e vënu se po me isin dur të thotë gjithë. O, tepër e bukur. Ekstrem e bukur dhe materialu ka shumë i mirë. Ah, tjetra në ngjyrë e bardhë. Tepër të bukura, o Zot, kum pas ekstrem nevojë për do treja. Let's see. Okay. O Zot. Dhe kush më martuash? Kush po martohet, kush po martohet? Unë e ju. Një herë e ju. Por, o Zot, tepër e bukur. Tën, që kum pas nevojë për si zinxhira shumë qafës se nuk kam. Jo që s'kam për keti hupe. Keti hupe, po qëto s'kan shansa me hup. Martosh që t'i ngjesen, unë e pjanë 6 vitit. Hi në store në kesa. Pa tjetra që është e kombinu me si kjo e dorës tjetra. Tepër të bukura, ekstrem të bukura. Chanel. Oh! Vesh këshën e sa e bukur. Shumë cute. O Zot, tepër e bukur. Gane qëta? Ooh. Oh, qërë sa e për fitness ose për në kudo. O, tepër e mirë. Sa e mirë. Oh, shta për fitnessin. Përshëndetje, si jeni mirë? A jeni mirë, si jeni, si kaluat? A jeni Nga mirë? Marisa Vesile. Vesh këshërna. O, Zot. Vesh këshërna. Ku... E dini tash ku mi marrë senet e martisës. Mos unë si pja kallëzoj. O, Zot, sa e bukur. Shta që fort. Tiffany po më duket është kjo. Po. Edhe ku ka me gur. Sa e bukur. S'përmej, po. Uf, tepër e mirë. E pas ka dhe dorës. Njëtën. Edhe pas ka edhe vath. Ekstrem të bukura, ekstrem, I'm in love. Mos ka dalë culla. Rolex. Chanel. Rolex Chanel, kjo ka me Rolex. O Zot, tepër të mira. I'm in love. Qëra. Tepër e bukur, ekstrem, pas ka dhe dorës. Tash kënë mi po durët e mësha. O Zot. Bye guys, faqen ja u loq të nalt, edhe në fillim të videos, se ekstrem kanë bukura dhe ketëve mi po të shku me i prosit keq të sanet mira. Ju dua. Bye!